Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 1358, themelohet Republika e Dubrovnikut. Kulmin tregtare arriti në shekujt e 15-16 nën protektoratin e Perandorisë Osmane, para se të pushtojë nga Perandoria Franceze Napoleonit në vitin 1808. 1693, botohet në Londër revista e parë për gra, Zonja Mercury. Revista nuk zgjati shumë, por në 300 vitet e ardhshme revistat e grave ushtuan jashtëzakonisht. 1844, Joseph Smith i Riu, themeluesi i lëvizjes Latter Day Saint dhe vëllai i tij Hiram Smith, vriten nga një turm në Carthage, Illinois, ku ata mbaheshin në paraburgim në akuzat për nxitje trazirash. 1941, forcat qeveritare rumune aleante të Gjermanisë naziste ndërmorën një nga masakrat më të rënda në historinë ebreje në qytetin Lasi në Rumani, duke rezultuar në vrasjen e të paktën 13.266 hebrejve. Më 27 qershor të vitit 1944, shënohet dita e genocidit ndaj shqiptarëve të Çamërisë. Në këtë ditë, forcat fashiste të Napoleon Zervës vran, pushkatuan, dhunuan gra e fëmijë, e më pas i pushkatuan mira shqiptar të krahinës së Çamërisë me qëllim për ta spastruar etnikisht një tregë të tërë shqiptare. 1950, lufta e Koreas. OKB-ja kërkon vendeve anëtare të ndihmojnë Korenë e Jugut nga sulmi komunist koreano-verior. Presidenti Harry Truman urdhëron forcat aerore dhe marinën amerikane në luftën koreane në ndihmë të jugorëve. 1954, Kupa e Botës në futboll. Ndeshja çerekfinale mes Hungarisë dhe Brazilit, parashikuar të jetë plot emocion, shndrohet në plot akte dhune, me tre lojtarë të nxjerrë jashtë loje dhe me përleshje që vazhduan pas ndeshjes. 1974, presidenti amerikan Richard Nixon viziton Bashkimin Sovjetik. 1980, SHBA diplomohet e para femër nga Akademia e Policisë së Shtetit në New Jersey. Gjatë vjeshtës së vitit 1979, Policia e Shtetit New Jersey nisi një program eksperimental për të rekrutuar, zgjedhur dhe trajnuar si police një klasë vetëm e femra. Në qershor të vitit 1980, gjithë klasa prej 30 studentesh policie u diplomua. 1981, Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Kinës lëshon rezolutën mbi disa çështje në historinë e partisë, që prej themelimit të Republikës Popullore të Kinës. Rezoluta fajson Mao Zedongun për revolucionin kulturor.